Kjo është kontrata e tij që garanton transparencën e asaj që ai do të bëj, punës që do të bëj mbi këtë ofertë të shkruar e zezë mbi të bardhë. Keni mundësinë ta kontrolloni dhe të japi llogari përpara jush. Ky program i Agronlokës dhe i koalicionit Bashk Fitojmë nuk është thjesht kura e problemeve të bashkisë tuaj që ka hapur Partia Socialiste këtu. Ky program hap realisht portën e ndryshimit të bashkisë. Hap portën atij ndryshimi që sjell zhvillim. Atij zhvillimi që ju sjell shpresë dhe asaj shpresë që do të ndalësh popullimin dhe do të rikthej qytetarët e kësaj bashkie nga emigracioni. Në mënyrë të veçantë, si rallë herë, kemi në këtë program një këndvështrim edhe për emigrantët. Agronloka ka dhe këtë pjesë programit tij. Me këtë program i kthehet shpresa se ata mund të vinë në këtë vend, në bashkinë e tyre, në shtëpinë e tyre dhe të bëjnë më shumë për shtëpinë dhe familjen e tyre. Më 14 maj, dashur miq, që jeni mbledhur sot shumë për të ndjekur këtë moment të rëndësishëm të fushatës tonë, më 14 maj lërni pas të keqen që ka emrin Parti Socialiste dhe ka fytyrën e kryebashkiakut të kësaj. Në 14 maj votoni numrin 1, Agronlokën, që ndryshimi për të mirë të buzqesh bashkisë krujës pas asaj date. Më 14 maj, më 14 maj, votoni numri 1, Bashk Fitojmë, që këshilltarët tanë të mbështesin këtë program kaq të mirë të Agronlokës. Fitore Agronloka, fitore të gjithë bashku, të ndryshojmë gjithë bashku bashkinë e krujës.